Të nderuar përfaqësues të mediave, të dashur qytetar, Tetova po rilind. Përveç rrugëve e bulevardeve, ujit të pishëm dhe kanalizimit, po bëjmë edhe projekte madhore të cilat nuk ishin bërë me dekada në Tetovën tonë. Siç e dinë të gjithë, sportin tetovar e gjetëm në gjendje të mjerueshme. Nuk ishte ndërtuar apo rinovuar asnjë terren sportiv ndërvite. Në një gjendje të tillë e gjetëm edhe stadiumin e qytetit, të shkatruar, i cili me shumë i ngjante një gërmadhe betoni se një stadium i futbollit. Me investimin e parapar për ndërtimin e të njëjtit nga themeli, së shpejti stadiumi i qytetit do të jetë një shtëpi moderne e futbollit evropian. Gjithashtu do ndërtohet një qendër e mirëfillt sportive me 2 terrene për futboll të madh, një me bar natyral dhe një me bar artificial me tribuna moderne për tifozët, si dhe një terren sportiv multifunksional për të rinjët tanë. Pjesë e rëndësishme e këtij projekti është edhe ndërtimi i një objekti ndihmës për ekipet e futbollit tetovar, i cili do t'i plotësojë të gjithë standardet e kërkuara nga Federata e Futbollit. Në kuadër të këtij projekti është parapar edhe ndërtimi i stadiumit për futboll të madh në fshatin Saraqin. Sot jam këtu për të parë nga afër rrjedhën e punimeve për ndërtimin e tribunës së re përballë tribunës kryesore. Sipas asaj që shihet në terren, po punohet intensivisht për një stadium sipas standardeve europiane. Së shpejti do të fillojnë punimet për ndërtimin e tribunës së dytë, që gjendet pas golit në anën e majtë të tribunës kryesore. Po ashtu, në të gjithë shkollat fillore dhe të mesme, të cilat kanë hapësira të mjaftueshme, do të ndërtohen terrenet të hapura sportive multifunksionale, si dhe 6 salla të reja sportive, edhe atë në shkollën fillore Naim Frashëri, shkollën fillore Rilindja në fshatin Selc, në shkollën fillore Brasfo Migjeni, në shkollën fillore Istikball, në shkollën fillore Kirili Metodi, si dhe në shkollën fillore Skënderbeu në fshatin Xhepqish. Për 4 vitet e ardhshme, vlera totale e investimit në sferën e sportit do të kalojë shumën për 16 milion euro, pra më shumë se të gjitha investimet në sport të bëra gjatë 3 dekadave të fundit të marra së bashku. Të dashur bashkëqytetarë, koha e dembelisë, lakmisë, papërgjegjësisë dhe korrupsionit ka kaluar. Tetova e ka kthyer faqen tjetër dhe është vendosur të vazhdojë përpara. Rruga e zhvillimit për Tetovën është një dhe e vetme. Numri 7 në fletën e votimit me 19 tetor. Ju falenderoj.